Punojësit e transportit urban dhe në atë ndër qytetas do të përfitojnë një pagë shtesë prej 26.000 lekë nga qeveria. Duke qenë se ky sektor ishte i fundit që u hap pas masave kufizuese, qeveria do të mbështesë rreth 5.100 punonjës me pagën e luftës. Drejtoria e tatimeve që do të administrojë procesin thotë se punojësit që kanë përfituar nga dy paketet e para nuk do të aplikojnë, ndërsa të tjerët janë të detyruar. Ka të bëjë vetëm me transportin e pasagjerëve, me qytetas ndër qytetas, me linja, pra. Janë, mendohet të jenë rreth 5.100 individ që do të përfitojnë. Pagën për 26.000 lekë do ta marrin të gjithë të punësuarit që kanë qenë në listë pagesa në muajin shkurt, të cilat janë deklaruar në muajin mars. Mendoj që sa më shpejt të ndodhin të procedura, do të kalohet fondi. Besoj që do të mbyllen brenda muajit gusht. Do të ketë nevojë për aplikim për ato subjekte që nuk kanë qenë përfitues të paketave. Por nga ky vendim nuk do të përfitojnë taksit apo punojësit në transportin e mallrave. Paralelisht me këtë situatë, për të gjithë ata që ende kanë ankesa për paketën numër 1 dhe numër 2, data 25 gusht do të jetë afati i fundit për ankimim. Data 25 gusht ne mendojmë që të mbyllim procesin e mbledhjes së ankesave për paketat dhe brenda datës 30 gusht do të mbyllim dhe shqyrtimin e të gjitha ankesave. Sigurisht që kur ka më shumë se sa një palë të përfshirë në proces, procedurat zgjaten. Sipas të dhënave nga tatimet, ngërçi kryesor në ankimimet e mbetura pezull ka të bëjë me procedurat për cilat tatimet i kanë kërkuar bankave të nivelit të dytë të jenë më fleksibël.